Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, ben y en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique, ça te prend les tripes, ça te prend la tête. Et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel. Alors tu te bouges plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste. Alors on chante. Ledio, që ishte ky statusi që nëzore ti marsit grupit vlasën, a iku për pak dhe s'duhet i iki. Zili që ka të statë, qa është kjo status që ke bërë më, kjo ishte perlë më marsit, qa ishte kjo më bërë? Ba lezo pak lutem se jam largë, kjo ishte Mr. Bini, gjithë e njofi. Lideri arqë me cili do shemi themelet e regjimit. Qarë perle edhe sa një gjanë vinse, sa një gjanë vinse. Kur pash aktin e sabotajit, mu duk një lloj ngjashmërie e jashtëzakonshme dhe... Se ka dhe mënyrën që ri pak kështu si grua. Po. Kështu janë shmënduri. Po, shiko, atë mendojnë që e ka armë sepse thuhet që pushteti ka natyrë femrore. Kur thot po të ka thënë jo, dhe kur thot jo të ka thënë po. Ai mendojnë që pushteti po i thot po, por realisht i ka thënë jo. Të s'ka arritur të kuptoj. Se hele shumë këto perla ka i shpet dhe pastaj largohesh më burë. Se nuk rritë këto perla, më të japësh ti shtit, i ushqesh më burë. Pra pushteti kur thot po... Po të ka thënë jo. Dhe kur thot jo, atëherë ka thënë po. Ai këtë ka natyrë femrore. Parim po, këtë parim nuk e ka kuptuar, i ka vjedhur vetëm natyrën pushtetit, pra imiton pushtetin me feminilitet, dhe i duket sikur ajo poja është po, por realisht ajo është një po që fshe një jo të madhe. Cilat mesazhe? Cilat mesazhe? Po, kanë ardhur mesazhe shumë farit e kjo QR kodi që kemi ne atje, që lexojnë njerëzit bëjnë pyetje. Ja ta shoh sepse më erdhi linku. Mos nuk më hapet. S'më hapet linku? Bo. Nuk më hapet linku. Çudi e madhe. Nese, sa të më hapet linku... Digjo, Ledio, Fari, kulisët e pushtetit, kush po e gryen Ramsin 4, valla? Me pika e duo këtu. Po të lutem, ta bëjmë dialog, mos e bëjmë kështu me monologje të gjata se njerëzit mërziten. Të lutem. Ti e gazetari vjetër, sintetës. Gjetja e figurës së Ramës për të marrë misionin e madh të Partisë Socialiste dhe të kryeministrit, është vendosur jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe gjithë këto të brendshmet kanë qenë insinuata të shkaktuara nga papërgjegjshmëria dhe vija e verbër e Partisë Socialiste që ka dalë në krye. Dhe brenda Partisë ky krijoi këpurdhën e vet që quhet Rilindja, që është produkt i krejt atij sistemi që unë të përshkova. Dhe që ta mbaj këtë pushtet, ati ju dha një armë në dorë, dhe ky ishte Spaku. Dhe veprimtaria e Spakut, sidomos e Dumanit, konsiston në sulmi që u bëri liderëve të opozitës. Që nga Sali Berisha, Ilir Meta dhe deri te rihapja e gjyqit të Fatmirit Mediut. Këto goditje ishin qerasje të mëdha të Sorosit për të forcuar pushtetin e Ramës. Bashkë me këto, dhe non gratat që i dha dhurata administratë e kaluar. Blinkeni për njerëzit e tjerë përfshirë edhe Dakon apo 2-3 tjerë. Të gjitha këto ishin që këti t'i bëhesh ky portret që ky njeri është super i fuqishëm, ky mund të bëj çdo gjë. Dhe atëherë ky e ngriti strukturën e mbajtjes së pushtetit mbi bazën e këtij gardiani, që quhet Spak, dhe që do të godistet gjasme të pandëshkueshmit, që në fakt ato që kanë ngritur për të gjithë pandëshkueshmit, për të tre këta janë hiç gjë nga pikpamja juridike. Kujdes Fari, po të rejve njërë vëmendje për të qenë sa më sintetik, se për 8 minuta mbaron emisioni. Dhe ky... S'po më je për përgjigje akoma, kush po e gryen Ramsin tani? Po jetu ke bërë histori. E para. Po e gryen lufta e Trumpit kundër... Ate që të në fillim. Të tashë në fillim. E dyta, është korupcioni ti i cili është galopat dhe i ka kapur me presh në dorë Spakun, i përpjekur për t'i shpëtuar, për të mbrojtur këtë mos hap
Fariut, mos jam mbyll këti, mos hapja pak këti deformojë, janë kapur ata aq keq. Ata do të venë nesër përpara gjykatave. Shumë shpejt, ata nuk e kuptojnë. Unë e kam thënë në televizion, dekorata e Blinkenit për Dumanin, kam thënë atë natë, e kam thënë. Dekorata nesër mund t'jetë flet arresti. Për atë, se këta nuk kuptojnë se që janë ata, që të bëjnë ata kur të futin në komandë, si që i futën këta. Se kollajti të arrestosh presidentin, sikur po arreston një bandit, që ndërkohë banditët i merë për dore, spaku, dhe këta fshef flet arrestit e kriminelve të drogës, dhe e bën presidentit atë, ja bën Sali Berisës 300 dit, atje mbajtje shtëpia, po ati tjetë thret në çdo seancë. Prisë, Sariu s'ka mbaruar tani, ka 20 janarin. 20 janarin e ke Ramën mrena me të 4 ata, që kanë vdekur, edhe ky me atë rrugë do vej. Se a ishtë thirë si asaj punë. Ka vetëm një problem, zotë Balliu, që strukturat përfaqësuese vazhdojnë ta mbështesin SPAK-un. Jam dakord që SPAK-u është një entitet që është në duart e ndërkombëtarëve, ndjes që ndërpres po që ta bëjnë dialog, ama varet se kush është fuqia e cila e nxit ose e shtyn. Kujtojmë këtu e takimin e fundit që bëri me zotin Mark Fleming. Po s'kemi qenë aty. Dhe po ashtu deklaratat që bën Departamenti Amerikan i Shtetit ose përfaqësuesit, ne i mbështesim institucionet e drejtësisë dhe i mbështesim luftën kundër zyrtarëve të lartë korruptuar. Po, kjo është e saktë. Por ai SPAK me Duman është vepër e Sorosit dhe vazhdon veprimtarinë e Sorosit, sepse ai s'ka bërë asnjë hap në drejtime të tjera, siç ishte dosjet zgjedhore apo goditjet ti. Ai 23 veta u arrestua në Greqi për fondet i partë. 26 në Itali. Ty këtu të vjen ajo Marta Kos, ajo hajdutja, ajo është krye hajdute për vete, ajo vjen këtu dhe thot, ju do të jeni mirë, thot, kur ti këtu e ke krivcën dhe lista e atyre që kanë marrë tokën, fondet e i partit është kriminale. Pra ku është ai? 2 zëvendës kryeministra që janë akuzë, i kryetarin e partisë i cili ka qenë detyrë që është në akuzë. O Fari, nuk mund ta bësh ministri i brendshmit të nuar. Unë e kuptoj skepticizmin tënd. Janë në shërbim. Edhe arrestimi i Veliaj. Është ka budalloku i atij. Se ai kujtonte që dashuria është e përjetshme midis edhe atyre lloj të këtyre. Pa dashuria vetë vjen. Kjo vlen edhe për dashurinë e Dumanit me Sorosin, tash s'ka përjetshme, ma ta ketë dashurinë. I ka këmbën i këpuca i pasë. Ai ka këmbën. Dumani e mbaron mandatin. Nëse ndryshojnë ta tjerët që do vinë nën presionin e ndërkombëtarëve. Dhe një pikë tjetër, një shtyllë tjetër që po rrezon në Ramën është sasia e drogës. Që po e gryen. Na bravo. Tani kjo është çashkë, e kam dëgjuar të tezi qarkullon për ai. Kjo është kriminale. Ti ke 2 vjet, 3 vjet që ty s'kapet asi gram drogë, kurse këtu brenda thot u kapën. Por reporti Durrësit është vërtet që ka 3 vjet që nuk po ndihet fare. Zero. Fare, që mbas atë që ndodhi me ngarkesën e Banana King. Atëherë, ku janë këto grupe kriminale? Po një sekundë, tani, ti thua trafiku i drogës, o Fari, ta kuptoj mirë, se unë smartesh nga këto, jam komplet naiv. Edhe ti mërsi do doja një përë. Që ta kuptoj mirë, unë, se gjithu një e pyesin, ore më falë, cila është pika e dobët e Ramsit tani që është në këtë situatë? Pra, pas të thuash... Korupcioni dhe droga. Dakor, pa, një sekundë. Po flasim për ato sjelljet morale të brendshme, që ky është Epsteini i Ballkanit, më falë. Rama është Epsteini i Ballkanit. Dhe kur ta hapet shpella e Ramës, ato që hapa i katin e parë të kryeministrisë, e bën për të mbyllur katin e tretë. Prandaj erdhi hapur ajo që thoshti që këtu s'ka gjë. Po i kati i tretë, për çfarë është ajo? Çfarë bën ky Ramës tani? Shpella e Epsteinit. Ajo është shpella e Epsteinit. Ka informacione të tjera për të punë. Nuk e di. Që Ramsi nëse ka një gjë që s'ka lidhje fare, janë pikërisht femrat. Fare. Thashë që më nuk zura unë Epsteini s'ka lidhje. Buri martuar tani. Epsteini s'ka lidhje me femrat. E familjar. Epsteini s'ka lidhje me femrat për burr. Po me çka ka lidhje? Me degenerimin, degradimin, pazaret, politikanët, shitje, blerje, kompanish, firma. Në këtë kuptim, mendova se kur thua Epstein, mendja të shkonte ato vajzat e mitura pra që shkonin te ishulli jo burr. Nuk e di atë histori, unë di këtë që po them. Nëse Fari dëgjoj. Këto janë fantashencë. Droga, po nuk kemi prova. Fantashencë ishin kur vinin aeroplanët me mushkonja. Dëgjoj, ti s'ka asnjë provë. Fantashencë ishin, më fal, këto fantashencë ishin për kanabisin, që në momentin e kanabizimit të gjithë vendit, ministri i brendshëm vajti me gjithë të vajtin në zyrën e presidentit Amerikës. Fari, stop një sekondë. Kush po e gryen Ramsin zotëri? Nëse ju mendoni që Ramsi po e gryen opozita shqiptare, për mua gaboheni. Jo. Sot Ramsin po e gryen luftrat e brendshme në PS1. Ka luftë brendshme. Ka luftë të brendshme. Po pse, më fal, ky Erion Velia ti mendon se ri thjesht. Jo, asgjë. Ti mendon se ri thjesht Bullgari. Po pse çfarë faj ka balluku që i ka vënë tunelit atë? Ai është faji Ramës. Çfarë faj ka?
Ma thujti, ajo ka faj që s'flet. Që pas një vdutje që ka bërë, ajo vjen nga prindër shumë të mirë. Dhe ajo këtë duhet ta kuptoj, që në këtë mesele, që kur ishte në bashki, dhe deri tani të fut ky njeri, nuk flasit. Ai ka firmat, ai gjithë struktura e vjedhjeve që bën në Rama, është strukturë e trurit të tij. Edhe këta njerëz janë viktima të gjithë, dhe të gjithë do vënë në burg. Ata janë bashkë ekzekutor me ata, nuk... Po mirë, po që se ajo thot këtë, edhe drejtësia, edhe shoqëria kanë masat të tjera. Ja, sigurisht. Kanë masat të tjera. Është vështirë të flasin, sepse më sa duket që ka... Dhe më thëmë, janë... Rëthana janë vështira shumë... Të i them, shkurtimisht, për mendimin tim kush janë kulisa... Për të ambyll, sepse dhe 2 minuta nga kanë betur. Unë mendoj që janë disa kulisa. E para janë përfaqësitë e huaja diplomatike nëpërmjet entiteteve të tyre që përfshin shërbimet e inteligjencës, think tanket, përfaqësitë diplomatike. E dyta që është edhe më e rëndësishme janë elitat financiare, qofshin këto vendase ose të huaja. E treta është pushteti i medias, i cili krijon opinionin publik dhe jep një drejtim opinionit publik. Dhe katërta janë institucionet dhe strukturat të cilat shërbejnë si diga ndaj pushtetit. Dhe SPAK-u, në mendimin tim, si operator ose si entitet kur u krijua, do e ishte, si thua, pedali i frenës ndaj pushtetit në mënyrë që pushteti të bëhet në kontroll, sidomos në situatën në cilën jemi. Ta them mendimin tim, do të bëj edhe një pyetje këtu. Tani aktorët në lojë që janë sot dhe që janë kundërshtar me njëri tjetrin, është qeveria, pra mazhoranca, Partia Socialiste, është SPAK-u, është dhe Partia Demokratike. Këta janë sot realisht 3 pushtetet që janë në luftë. Partia Demokratike... Amerikanët i nuk i fut në Sipal. I mendoj, SPAK-u ne mendoj përfaqësitë të tyre. Pa dhe përmjet SPAK-u. Është zgjatimi me fenomenin tyre. Dhe unë mendoj tani që në këtë lojë, Partia Demokratike ka hapur luftë si Ramës si SPAK-ut. Ndërkohë që duhet bëj me SPAK-un kundër Ramës, sepse me Ramën kundër SPAK-ut nuk i ka bashkuar ende në mënyrë, po themi që të kemi faktin që janë bashkë me të, sepse do kishte votuar kundër SPAK-ut ose përmbylljen se do ishte pjesë e komisionit Xhafa. Dhe, si që kam përdej pyri disa herë më përpara këtu në emision, pra, ose Friedrich Nietzsche, një nga filozofë më mëdhenj gjerman, ka thënë që në politika ose instrument, ose kundërshtar. Tani Partia Demokratike ose i ka kundërshtar dhe SPAK-un dhe Ramën, ose do e bëj instrument SPAK-un në luftën kundër Ramës, duke shfrytzuar situatën aktuale, që janë goditjet ndaj ish zyrtarëve të lartë, ndaj ish zëvendës kryeministrit, kryetarit bashkisë, ministrave. Problemi është... Pra duhet dishta për... Po ka një kontradikt, pra, se Berisha është në SPAK-u, por. Kjo është ajo që i ndalon, pra. Kjo është momenti që duhet të kaloj. Sti ta të kaloj Berisha këtë? Mund ta të kaloj duke qenë në SPAK? E ka të kaluaj. Jo, mor jo, si më të kaloj Berisha retorikën më. Ja ta themun. Berisha prezumohet i pafajshëm deri në moment që ka i vendim të formës prerë. Po mi dhe Erion Veli i pafajshëm prezumohet. Si që ka thënë dhe Nietzsche, çfarë nuk të vret të bën më të fortë? Nietzsche ka thënë këtë ai Oscar Wilde. Wilde ka rithënë. Është Nietzsche. Ajo që nuk vret të bën më të fortë, ka tek se Atë në që ndodhë, doktori duhet të ta përthyen të gjithë procesin që ndodhi kundër ti, për shkak se masa nuk eri drejt shtrëngimit, po eri drejt lirimit, pra masa sigurimit që u morë ndaj ti, dhe duhet ta përkthente luftën që u bën nëpërmjet SPAK-ut ndaj ti, si një mundësi për të bërë martir, pra nëse dënohem u shpallë martir, le ta bëjmë këtë, është fati më i madh i imi, ose hajt përballim me fakte dhe me prova. Dhe në këtë lloj forme e kanalizonte institucionalisht dhe duke e mbështetur SPAK-un, ja çonte Ramës, si thosh, gurët e shahut kundër ti, pra, t'ia merrte kala nga brenda, jo ti jepte mundësinë që në artikulimin publik guri shahut i kalonte nga ana tjetër, sepse Rama këtë kartë luan gjithmonë. Drejtësia le të bëj punën e vet. Është një moment vështirë vetëm me Ballukun që po bën këto deklaratat. Që kjo s'është shpar, kjo mas siguri. Sepse është vet atje prandaj. Për mendimin tim Berisha ka bërë sjelljen më të shkëlqyer siç e ka stilin e tij politik të drejtës, drejt për drejti. Dhe nuk i duhet as dënoj këtë, as dënoj atë. SPAK-u deri tani nuk ka treguar politikisht se i përket frymës të së vërtetës dhe të vendosjes së drejtësisë, po përkundrazi. Deri tani dhe po vazhdon, në një pjesë të madhe të dytë, po vazhdon frymën e Sorosit, sepse janë minjtë e tij dhe pushteti dhe bashkëfaqësia e kësaj veprimtarie që kanë bërë deri tani, që nuk e lënë që të bëjë. Por, do vi një moment dhe do vi një kohë që edhe këto zërat, siç është ky ambasadori BE-s, ky Gonzalo që ka hallën e vet, nuk ka hallën e punës, që del jashtë kontekstit detyrës dhe të funksionit, dhe gjithë këta, ajo Marta që erdhi që gënjente si derë dhe që e kundërshtoi komisioni atje, dhe gjithë këta nastradinët e paguar, si që pagua Vllautini, dhe këta paguat, dhe gjithë këta marrin, se gjithë të para që vjetë ky kujqon, do dali dhe kjo, prandaj kërkohet që të zbulohen ato udhëtimet me charter,
Të shikohet se çka ka ndodhur me ato çartet. Korruptues ta pa. Nga kjo pikpamje, ai korruptoi me Gonigalin. E kemi një shembull. Kështu që prandaj Spaku ku e ka me Gonigalin? Spaku ku e ka këtë që thashur, Krifcën? Spaku ku i ka këto? Ore vetëm ore nuk ka nevojë për Spak fare. 400 mesazhet e Ramës që i ka bërë qoftë ati Arben Ahmeta, qoftë Ballukut, qoftë gjithë tyre. Ju, ne që i dim do e njofim, qarë shkruna i si të shanë, qarë bënë, si të thot ato gjera, ku pyta i për shkresa, a banë me një burin e ti në kuvend, atje, a bani me një ato fasadën e dërtim sa i kujto se harrohen do. Po kjo se di që a dite do mlidhen ato, a dite kur t'i vi ti ora, do mlidhen gjitha ato. Edhe ata që tha këj për atë shkretën, ndjes pas Ministrën e Kulturës, sa jo e odhi, në Padia dhe, Uruqi, që tha desa pa ha për shesh ajo. Kurse kjo kështë 10 lekët e fasadës. Kjo i ka të gjitha këto dhe këtë... Atëre Fari nuk mandave. Kush po e gryen Ramsin 4? Spaku? Më falë, Spaku? Jo. Apo... Ndërkombëtarët. Jo, po Spaku ndërkombëtarët janë bashkë. Po, si mas lëvizjes time, qartë. Apo, po, e qartë. Apo lufta e brendshme, edhe që ne nuk e shohim brenda mazhorancës. Me kulisat ekonomike, financiare... Me kulisat pra, me aferat, o zotri. Ti me ndonë, më falë, ti me ndonë... Se nuk ka njës bas të e ministrave? Ti me ndonë që, këto aferat që ka Spaku tani, ti me ndonë nuk i din njerëzit brenda qeverisë? Pa tjetër, për i ka ndarë lega dhe i ka implikuar gjitha. Dhe ti tani që e i vjetër në këtë botë, shumë, dhe njeri i lezuar, ti e di shumë i që qofse ka një lufta me të meshën botët është ajo brenda llojit, është ajo mes kundërshtarëve. Dakord si parim, po këtu janë ndarë legët. Po të pyes pra. Po janë ndarë legët më tjerë, ai ka marrë këtë, janë të implikuar ata, çfarë do flasi ai? Ai thotë, "Ikë ti kam dhënë ato që të takoj, çfarë do të i ke marrë ato?" To janë një bërthame. Është burg tjetër jo. Është burg, po do rrish aty për 3 milion, do rrish një vit e gjysmë, 2 vjet, për 5 milion euro. Qa të thuat i këtu lëvizit me 5 milion ka shpak? Ore, po tha mu 5 milion, se ne shu e vendojmë, po mund të them dhe... Tani berë të shifrat më dha. Pushtetin e Ramës po e gryen, i pari që po e gryen në mënyrë perfekte, është vetë Rama. Dhe e ka unë për komplet. Ate e në kulisat brenda, se vetë Rama... është vetë Rama që po e gryen. Pra është pushteti brenda pra. E dyta është opozita që po i dalin të gjitha që ka thënë. Pyetje fundit. Po i provojnë. Pyetje fundit se në treta janë kartelet e drogës. Të treja këto janë... Ajo mund të ishte e para ndoshta, po nese. O, Fari, pyetje fundit. Fari, këtu nuk ka më përgjigje gjata. Po. A janë Meloni, Erdogani dhe thuaje? Francej Macron. Macron, Melon, Erdogan, a janë këto 3 muret që vazhdojnë akoma të mbrojnë nga furtunat që mund t'i vinë Ramsit 4 nga Amerika, nga Trumpi këto. E para nuk ka lidhje Melon, Erdogan janë kotë. Erdogani është marrëdhënie krejt të reja dhe të ndryshme me Ramën nga që ka qenë në fillim. Edhe kjo do emision tjetër. Je i sigur? Meloni ka vetëm në punë e shëngjinit dhe nuk i ha ato se o di Meloni për Ramën, o s'ka njeri që s'di. Kurse Macroni do zoti nuk hejdor nga Rama se do ta marri me vete. Nuk ka figurë më të kontestuar në botë politike se Macroni. Njeriu që po janë zinë jetën Francës dhe ishtë njeriu kundërshtari themelor i Amerikës, është pengesa themelore për paqen Rusi-Ukrainë, është njeriu më nga trestar pro Vučićit, ashtu si që ishte Federica Morini, ashtu si që ishte Vlautini, ashtu si që është Marta Kos. Pra ti dhua asnjë nga këta? Asnjë nga këta s'ka lidhje. Ai ka dalë, të gjithë kanë lëshuar, dhe roli që bënte ky, që këtu nxinte dhe masakronte opozitën me urrëtie këtij gazetari atij të emisionit, këtyre deputetëve, këtyre ministra, dhe komiku i qeshuri, klouni me të huajt, kjo lojë atij i ka mbaruar. Droga është në kurrizë të tij, korrupsioni është kurrizë të tij, vrasjet, varfëria, emigracioni dhe shpopullimi është në vend të tij, ja ka kaluar Çubrolloviçit dhe këtu do ta mallkoj jo vetëm populli shqiptar dhe jo vetëm e vërtetë, por do ta mallkoj nëna dhe fëmia i Shqipërisë atë njeri për këtë shpopullim që po i bën vend. Faleminderit Fari. Marsit, një fjali vetëm sepse jemi në fund. Mua më kujton... Meloni, Macroni, Erdogani, a janë 3 muret që mbrojnë Ramsin? Në një moment janë mure dhe në një moment pasaj bëhen mure që rëzohen dhe që të zejnë brënda. Okej. Si? Më kujtoj historinë e Macbethit, e vepra e Shakespeare-it, me 3 shtrigat e fatit ose 3 shkëndijat. Ato çfarë i thanë Macbethit, i nxitën egon, i nxitën ambicien,
për të hedhur sulm, po duke ditur që fataliteti do ishte shkatrimi i tij. Pra historia e tregon në fund nëse realisht është në dëm të personazhit apo në përfitim të tij. Tek Macbethi doli që realisht ai e kapi pushtetin, po shkatrimi që i erdhi, qoftë brenda tij, qoftë në raport me familjen, me pushtetin, me gjithë kulisat, ishte totalisht shkatrimtar. E njëjta gjë mendoj që është në këtë rast. Ta siç janë nxisin egon, ambicien, i japin suport, në fund vetëm do i lëshojnë, po që do gëzohen me shkatrimin e tij. Dhe vetë pushteti arian këtë natyrë ka. Pushteti, domethënë ekstazën ose orgazm më të madhe e ka që të ngre dhe pikërisht momenti kur ti bie, sepse sa më e madhe është lartësia ku ti ngrihesh, aq më i bukur është shoku nga kur bie ti dhe goditë kur merr të bie në tokë. Ishte Fari Balliu dhe Marsit Gubi, zonja e zotrinj, që i falenderoj jashmase. Ne po e mbyllim tani me mikun ton afrikan, i cili nuk është gjë tjetër, po unë e imagjinoj kështu Marsit, Fari, po, shmiku jon afrikan tani, që nuk ja dim emrin, po kemi mik, kemi pothuajse çdo emision, kohët e fundit, i cili në një familje na thot me zë të lartë atë që Ramsi shkret, Ramsi 4, i mendon, po nuk ka guxim të thot me zë të lartë, i thot ku ja shikoni. Corruption is not bad.